Fatmir Toçi ja doli ta prek ëndrën të cilës i kushtoi 10 vite jetë, e që ja pati frikën mos nuk do e mbrinte dot, teksa para një viti i merri fryma prej COVID-19 dhe rrezikoi vërtet jetën. E një nga pengjet që do të merrte me vete, siç edhe u shpreh vet, do të ishte lënia pambaruar e bocës së librit të tij me 488 faqe, Arbëreshët mes realitetit dhe mitit. Por sot jo vetëm e ka nxjerrë në dritë nën siglën e shtëpisë së tij botuese Toena, por e ka sjellë si autor, si studiues, vet Fatmir Toçi që duke kryesuar grupin e deputetëve që merreshin me komunitetin arbëreshëve, pati mundësi të zbuloj jo 50 vendbanime të njohura ligjërisht nga shteti italian, por 534 vendbanime në 17 krahina të Italisë, kryesisht në Puglia, në Molise në veri të Puglias, në Kalabri në Sicili e të tjerë, ku kanë emigruar edhe para, por sidomos pas vdekjes së Skënderbeut mbi 300.000 arbëresh në 6 shpërngulat e tyre të mëdha. Duke na rrëfyer mbi figurat e familjes të mëdha arbëreshe, mbi rolin e madh në zhvillimin e Italisë, e si shtot akademiku Recep Qosja, duke na sjell të dhëna të pamësuara për të shkuarën dhe të sotmen, për gjuhën, kulturën, qytetërimin e tyre, duke na pasuruar dijet tona. Toçi për një kohë gjatë ka shëtitur në gjitha kolonitë e arbëreshme në Italinë e Jugut dhe në Sicili dhe ky libër ka dhe harta, jep përshkrimin e fshatrave, jep numrin e banorëve, jep enët komunikuese kulturore të tyre. Ky libër paraqet një rëndësi të veçantë edhe për dokumentimin në teren. Por pyetja e madhe dhe shqetësimi i madh i autorit, por edhe studiuesve është, si do ruhet gjuha, teksa ndryshimet globale, ikja e banorëve në zona më të zhvilluara, martesat me të huaj që dikur nuk bëheshin, por sot po, apo mungesa e kontakteve të duhura me Shqipërinë, po çon në asimilimin e arbëreshëve. Arbërishtet e këtyre ngulimeve mund të shpëtojnë vetëm nëse mbeten në nombrellën e gjuhës amtare, ndihmën e atdheut mëm, forcimin e marrëdhënieve arsimore, kulturore dhe ekonomike me bashkësitë arbëreshe, shtimin e kontakteve fizike me ta, turizmi të gjitha llojeve, vizitat drejtësisë të nxënësve, studentëve, kurset e verës, bursa studimi për të rinjtë arbëresh, e tjera veprimtari të këtij lloji që i afrojnë arbëreshët me shqiptarët edhe anasjelltas. Do të jetë një gjuhë e gjallë në vazhdim apo do të jetë një gjuhë që do vendoset në muze me një interesim më të madh të institucioneve tona këtu, të institucioneve shkencore dhe në universitare që ekzistojnë në Kalabri, duke shfrytzuar dashamirësinë e madhe që shteti italian e ka, duhet që kjo të marrë një rrugë zgjidhje. Profesor Ramiro tha, mas 100 vjet nuk do kemi arbërishte, unë mendoj që s'do të kemi vitin të Brezin tjetër.